Çfarë po paralajmëron Arian Çani, nuk ka si të shkojë ndryshe kjo punë. Gazetari Arian Çani e sheh krizën në Partinë Demokratike si fillimin e përçarjes. Çani tha se me tablon e sot politike, pushteti kryeministrit Rama është i garantuar deri në 2029-ën. Nuk ka si të shkojë ndryshe. Kjo që po ndodh në Shqipëri është refleksi i përçarjeve që kanë ndodhur në partitë të mëdha në shumë vende të Evropës. Ka shumë para dhe pazare në lojë, tabloja është me shumë ngjyra. Në situatën që jemi sot, nuk mund t'i themi askujt që nuk ka të drejtë të kërkojë legitimitet. Rruga që ka marrë Partia Demokratike, pjesë ndryshme sapo ka filluar. Përçarja sapo ka nisur, në një vend si Shqipëria pse duhet të na duket çudi të mos ketë opozitë. Vendi si Shqipëria nuk kanë destinacion patjetër demokracinë. Janë sisteme hibride. Po të marrim tablon e sotme, Rama jo vetëm që do të jetë në pushtet deri në 2029, po bëhet gjithçka për të arritur atë ditë. Po kështu, siç po shkon puna, ne sot jemi vetëm në fillim të kësaj përçarje. Tha Çani.